ndërua shkues, mirë mbrëma, po filloj me edicionin informativ të orës 22 në televizionin publik. Autobusi i cili po barte basketbolist e klubit Prishtina është sulmuar sonte, derisa ishte duke u parkuar te palestra sportive në lagjen Karagash në Pej. Lajmi për RTK ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi. Lëndime të leta kanë marrë vozici autobusit dhe një zyrtari klubit. Dyshohet se autobusi është goditur me mjetet të forta nga tifozët e klubit Krepqa. E në anën tjetër, tifo grupi Torcida është distancuar nga ky incident duke thënë se asnjë antar i Torcidës nuk është i implikuar. Incidenti ka ndodhur pas ndeshjes Krepqa-Raoveci dhe para fillimit të ndeshjes Peja-Prishtina. Peja është një koqire e Kupës së Kosovës në basketbol që ka filluar sot. Kuvendi nuk i ka miratuar rezolutën e opozitës kundër shtrejtimit të rrymës, rezoluta në fjalë mori vetëm 30 vota pro. Deputetët e vetëvendosjes nuk morën fare pjesë në votim. Partitë në opozitë kanë paralajmëruar se do t'i ndjekin të gjitha rrugët ligjore për ta anuluar vendimin e ZR-s. Do të duhet të mbaj seancë rregullt e planifikuar për këtë të mërkur, por 49 shkrimet e mbledhura nga 3 partit në opozit bën që të mbaj seancë jashtëzakonshme kundër shtrejtimit të energjisë elektrike. Kur nuk ka ndodhur në kuvendin e Kosovës që seanca të caktohet aty për aty me njëherë të thirret? Megjithatë, në këtë debat fillimisht ishin vetëm disa nga deputetët e PDK-s, LDK-s e AK-s, por jo edhe ata të vetëvendosjes, se për këtë morën kritika të ashpra nga iniciuesit opozitar. Kjo tregon për papërgjegjësinë. Kjo të regon për ikjen nga debati. Më vonë debatit ju bashkua dhe partia më e madhe në pushtet që thanë se nuk kishim ftesë për seancën. Ne nuk kishim në sallë për arsye se asnjë njoftim nuk e morëm për këtë seancë. As administrata e kuvendit e as shefat e grupeve parlamentare të opozites nuk na ftuan që të jemi në seancë. Opozitarët janë shprehur të prerë se rritjen e çmimit të energjisë do ta stopojnë nëse jo në kuvend atëherë përmes rrugëve kushtetuese. Do ta kundërshtojmë me çdo mjet ligjor, në çdo instancë gjyqësore, këtu në kuvend, por edhe me të gjitha mjetet demokratike. Vendimi më diskriminues që ka ndodhur ndonjëherë prej institucioneve të Republikës së Kosovës ndaj qytetarëve të Republikës së Kosovës, dhe një vendim i tillë patjetër që ka me u ataku në të gjitha instancat gjyqësore. Në Kosovë bëhen shumë eksperimente. Një eksperiment i tillë është vetëvendosja dhe Albin Kurti në këtë vend, edhe ka me dalë eksperiment, edhe ka me dalë keqja këtij vendi. Pas shumë orë debati, rezoluta e partive në opozitë për mes së cilës kërkoi anulimi i vendimit dhe nisja procedurave nga kuvendi për shkarkimin e bordit të ZR-s nuk kaloi me që vetëm 30 deputet morën pjesë në votim, derisa vetëvendosje nuk u bë fare pjesë e vendimarrjes. Me vendimet e fundit të zyrës regulatorit për energji, nuk është pajtuar as presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. Në një reagim, presidentja shprehet e shqetësuar që ZR-i vetëm pjesërisht i ka marrë për bazë komentet e palëve. Prej sot, në vendin ton, do të aplikohen tarifat të reja të energjisë elektrike. Kjo pas vendimit që mori zyra e regulatorit për energji. Mirë po për këtë vendim, ka reaguar zyra e presidencës së Kosovës, ku e sheh shqetësuese faktin se ZR-i nuk i ka marrë parasysh tërsisht komentet që kanë dërguar në raportin konsultativ të zyrës e regulatorit për energji mbi shqyrtimin e strukturës tarifore për konsumatorët e reguluar të anvisris të shërbyer në FSHU. Hezitimi për të rikthyer tre blok tarifa si që ka qenë praktika deri në vitin 2017 është një vendim kundër shpëndarjes akoma më të drejt e më të barabar të barës së gjithëmbarshme të shtrejtimit të rrymës. Si pas presidencës, çdo vendim dhe konsultim publik i ZR-s do të duhej që gjithnjë të kishte në parim vendime strategjike të cilat ndikojnë drejt për drejt në mirëqenjen e qytetarve. Ritheksojmë që për ZPRK, objektiv kryesor mbetet respektimi i parimit të përballueshmërisë, qasjes së barabartë dhe furnizimit të rregullt me energji elektrike. Nisur nga kjo, u bëjmë thirrje institucioneve relevante të prioritizojnë angazhimin strategjik në këtë drejtim. Presidenca i ka bërë thirrje ZR-s që shqyrtimet e radhës të rregullta për tarifat të bëhen në bazë të strukturës së drejtanishme dhe jo në bazë të rezultateve të rishikimit të jashtëzakonshëm tarifor.
Çmimi i energjisë elektrike ka qenë temë debati edhe në mbledhjen e qeverisë. Kryeministri Albin Kurti, pas vendimeve të ZRE-s, tha se ngritja e çmimit nuk i prek rreth 70% të qytetarëve që shpenzojnë deri 800 megawatt orë energji elektrike. Kurti foli edhe për importin e shtrejt të rrymës, i cili sipas tij nuk pritet të normalizohet brenda një periudhe të shkurtër. Kishte në rend të ditës tjera pika, por mbledhjen me vartësit e tij nuk e nisi pa folur për shtrëntimin e rrymës. Kryeministri Albin Kurti ka arsyetuar të mërkurën vendimin e ZRE-s për ndryshimin e tarifave të energjisë elektrike. Gjatë këtij viti, çmimet e importit energjisë elektrike nuk pritet të kthehen në shifrat e mëparshme. Si vjet do të duhet të vazhdojmë të importojmë energji elektrike, andaj kemi një hendek të kushtueshëm të cilin na duhet të ambulojmë. Sipas të parit të ekzekutivit, numri konsumatorëve shtëpiak që preket nga ky vendim nuk është shumë i madh, derisa për bizneset nuk do të ketë blok tarif. 70.4% të konsumatorëve shtëpiak gjatë dimrit shpenzojnë mesatarisht më pak se 800 kWh në muaj, mesatarisht. Që do të thotë se falë subvencionimin nga ona e qeverisë, gjatë muajve të ftohtë mesatarisht 70.4% të familjeve nuk do të preken nga rritja e çmimeve të energjisë elektrike ose do të preken minimalisht. Ndërkohë, qeveria ka bërë edhe krahasimin e faturave të reja me ato të vjetrat. Sipas shembullit të ekzekutivit, për konsum deri në 800 kW nuk do të ketë rritje. Për konsum deri në 850 kW, dallimi do të jetë nga 49.67 euro në 52.19 euro me rritje 5%. Në rastet e konsumi deri në 1000 kW, nga 58.10 euro do të paguhet 68.18 euro, derisa për rastet e konsumit të 1200 kW-ve, dallimi në faturë do të jetë më i lartë, nga 69.35 euro në 89.51 euro me rritje rreth 29%. Qeveria Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar vendimin me të cilin udhëzon AKP-n të mos vendosë në shitje asetet që janë të identifikuara si potenciale për të transferuar në fondin sovran, derisa është vendosur zbatimi i sanksioneve të vendosur nga Këshilli i BE-s ndaj 183 individëve dhe 26 etniteteve të Bielorusisë që janë të lidhura me regjimin e presidentit Aleksandr Lukashenko. Ekzekutivi ka votuar nismat për marrëveshje me Kanadanë dhe Turqinë për njohjen reciproke të patent shoferve, derisa ka miratuar edhe nismat për lidhjen e marrëveshjeve financiare për IPA 2021 dhe IPA 2022. Ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Pas miratimit të rezolutës së ligjit për paga në kuvend, AK po kërkon ngritjen e koeficientit si dhe miratimin sa më parë të këtij ligji në kohën kur çmimet e shumë artikujve janë rritur. Sindikatat kritikojnë kuvendin për neglizhencë, derisa presin që në mars vendi të bëhet me këtë ligj. Në kohën kur çmimet e shumë produkteve bazike dhe energjisë elektrike janë rritur në vend, ligji për paga po shihet si një mundësi e mirë për t'i ndihmuar qytetarët. Kështu vlerëson kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, sipas cilit pas miratimit të rezolutës për paga në kuvend, nuk duhet të vonohet edhe miratimi i ligjit për paga. Ai ligj me koeficientat që u bë në 2019-ën. Në 2019-ën çmimet nuk kanë qenë këto që janë. Proporcion me rritjen e çmimeve, rritni koeficientat. Edhe shpëtoni të paktën administratën e sistemin shtetëror, shpëtoni nga dobësimi i matem. Kritika për vonimin e këtij ligji ka edhe Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Parlamenti i Kosovës tullet diskutoj të nxerr një të bëj një hulumtim për çmimet, sepse që 20 vjetët e fundit unë nuk dëgjova diçka tjetër, vetëm i keni edhe një minutë. Kush po replikon, edhe cili po replikon. Do më thonë, ti kthehen asoj pse janë të votua. Por këtë ligj, të cilin gjykata kushtetuese kishte shpallur të pavlefshëm në qershor të 2020-s me arsyetimin se nuk është në përputhje me disa nene të kushtetutës, Ehat Miftaraj thotë se duhet bërë një analizë që mos përsëritet situata e njëjtë. Duhet që ky ligj që përsëris të bëhet bazën analize përmbajtësore, është e domosdoshme të merren për bazë pretendimet ose ato që ka konstatuar vërtet gjykata kushtetuese, të cilat kanë qenë shkeljet
në ligjin para prak, në që të mësojmë ka gabimet tona, mos i përsërisim dhe ky ligj të kaloj. RTK ka provuar të marrë një qëndrim nga qeveria e Kosovës, se kur pritet të dërgohet në kuvend ligji për paga, por të cilët nuk janë përgjigjur. Kryetari i komunës së Kamenicës, Kadri Rahimaj, në një konferencë të mbajtur në orët e mbrëmjes, ka paralajmëruar suspendimin e tre zyrtarëve komunal të arrestuar sot në ndyshimin për keq përdorim të detyre zyrtare. Hollësi sjell kronika në vazhdim. Tre zyrtarë të komunës së Kamenicës dhe pronari një kompanie janë arrestuar në Kamenicë në ndyshimin e keqpërdorimit të detyrës lidhur me një tender në vlerë prej 35.000 euro për furnizim e dollap në 8 shkolla. Sipas njoftimit të policisë, tre anëtarë të komisionit vlerësues të komunës së Kamenicës kishin nënshkruar raportin e pranimit të mallit pa e pranuar realisht atë duke marrë paratë. Kryetari i Kamenicës, Kadri Rahimaj, përmes një konference për media lajmëroi suspendimin e tyre qysh nesër. Çfarë mund të them është se jemi duke skanuar çendin edhe në sektor të tjerë dhe shumë shpejt do të ngritim kallëzimin penale edhe për vend të tjera. Çfarë mund të siguroj për të ardhmen të gjithë zyrtarëve është se qeveria jo mund të vjetë burim me afërave të tilla. Për kundrazi, ne do të angazhohemi që të bëjmë luftë të pa kompromis ndaj korrupsionit, ndaj zyrtarëve e kompanive të cilët tentojnë të përfitojnë në mënyrë të paleqme nga parat publike. Rahima i rritheksoj gjithashtu se ka pasur ndërhyrje në raportin e pranimit të dolapve. Në pos të asoj që kemi hëllumtuar dhe pa me të rend, dolapët e kontraktuar nuk qenë në shkullat për kose, këtë e kanë konfirmuar edhe drejtorët e shkullave se një të malë nuk qenë në objektet shkolluar. Për ne, vetë të shqetësuese se si qeverisja ka luar komunale e odhequr nga PSD, Partia Social-Demokrate, nuk ka nisur asnjë procedurë për rasin e fjalë, edhe pse ka qenë në dhjetë të plotë. Pas arrestimit, të dyshuarit janë intervistuar dhe me urdhër të prokurorit të rastit janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Asociacioni Gazetarve të Kosovës thotë se është i alarmuar me gjuhën denigruese që zotria i parë i Kosovës, Prindon Sadriu, ka përdorur ndaj gazetarve dhe medjave në Kosovë, duke i quajtur ato ndërmarje të përbashkëta kriminale. Akuza dhe sulme që vinë nga bashkëshorti i presidentës, që gjithashtu mban post shtetror në Ministrinë e Punëve të Jashtme, shtojnë pasigurinë e gazetarve në Kosovë. Po ashtu në ditët e fundit, edhe gjua e zëdhënësve dhe eksponenteve të tjerë të partisë në pushtet në raport me mediet, ka qene pa pranueshme dhe paraqet presion direkt në punën e tyre, thuet në reagimin e AGK-s. Edhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, ka reaguar pas sulmeve të bashkëshortit të presidentes ndaj gazetarve në Kosovë. Media e lirë është njëra nga shtyllat themelore të demokracisë dhe gazetarët duhet të kenë lirinë e tyre për të shprehur pa ndonjë frikë. Për këtë jam duke monitoruar nga afër kampanjen denigruese të organizuar kundër gazetarëve në Kosovë për të kuptuar plotësisht ngjarjet e fundit, është shprehur ajo. Von Kramon ka thënë se Kosova ka shërbyer si shembull për një ambient pluralist. E në orët e mbrëmjes, Prindon Sadriu ka reaguar sërish në llogarinë e tij në Facebook. Sadriu ka deklaruar se statusi i tij është devijuar qëllimisht. E kuptoj peshën e statusit tim të postuar mbrëmje, i cili qëllimisht është devijuar nga disa, por që dua të qartësoj se respekti dhe mirënjohja ime për punën e medjave dhe gazetarëve profesionist ka qenë dhe do të jetë gjithmonë e pa rezervë. Tutje Sadriu ka shtuar se jam siguruar gjithnjë të bëj dallimin e qartë në mes të individve me agjenda të caktuara dhe medjave të cilat vërtet i përgjigjen misionit të tyre të shenjtë. Ashtu ishte edhe mbrëm ku kam bërë dallimin e qartë. Përfundimisht, aq sa do të jem gjithnjë i thtari mbrojtjes së lirisë së shprehjes, po aq shumë do të jem i thtari promovimit dhe mbrojtjes së gazetarisë profesionale e të pavarur. Asnjëherë nuk kam synuar e as nuk synoj të acenoj gazetarin profesioniste si profesioni domosdoshëm për demokracin për të cilin kontribojnë shumë gazetare media të përkushtuara. Mirë po kur rezikohet jeta e familjes sime për shkak të demonizimit, dezinformatave e propagandës njerëzve të caktuar, është detyrë po aq e shenjtë që të gjithë të mbrojmë familjen, dinjitetin dhe të vërtetën, ka thënë ndër të tjera bashkëshorti i presidentes Prindon Sadriu.
5 persona kanë vdekur dhe 1140 të tjerë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 nga mbi 6000 testime të bëra. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, numri i rasteve aktive në mbar vendin është 18506 persona. Kalojmë lajme në Luginën e Preshevës. Gjykata serbe në Vranjë ka nisur një seri thirrjesh ndaj zyrtarëve shqiptar që kanë përdorur simbole shqiptare në Luginë. Nga shoqëria civile atje kjo fushat konsiderohet si presion ndaj shqiptarëve. Gjykata serbe në Bujanovce e Vranjë ka nisur një fushat ftesash ndaj personaliteteve të caktuara shqiptare të Luginës së Preshevës, të cilët prokuroria serbe akuzon për shkelje ligjesh. Granit Sadriu, ish drejtori i shtëpisë së kulturës në Bujanovc, është ftuar në gjykatë me arsyetimin se ai ka shkelur ligjin, derisa ka lëshuar njërin nga sallat e këtij institucioni për manifestimin e ditës së flamurit kombëtar. Kjo për mua është shkelje e drejtat njerëzit. Paramenon është në këtë shekull të 21, në përvene tjera demokratike, mendoj njerëzit për zhvillim ekonomik, ecin më përpara. Nga ana tjetër, Departamenti Special për luftimin e korrupsionit në Prokurorinë e Lartë Publike në Nishë kanë ngritur një akt akuzë kundër deputetit Shaib Kamberi për tejkalimin e ndarjeve buxhetore, kur ai ishte kryetari i komunës në Bujanovc. Unë do të përballem në aspekt juridik me këtë akuzë, dhe nëse shoh se kjo ka tendenca politike, do t'i përgjigjem politikisht. E me akt akuza për korrupsion, po përballet edhe kryetari aktuale Ardita Sinani, si dhe ish kryetari i komunës në Preshev, Shqipri Marifi, të cilët po përballen me gjykatat serbe. Për Jeton Ismailin, përfaqësues i shoqërisë civile, veprimet e tilla të gjykatave serbe janë të papranueshme dhe tendencioze. Mendoj se këto janë një formë e presionit i cili çdo ditë më tepër po shtohet, sidomos ndaj intelektualëve shqiptar, e që qëllimi final ndoshta do të jetë braktisja e këtyre trojave. Fushatat e tilla të gjykatës dhe prokurorisë serbe nga njohësit e rrethanave politike po konsiderohen tendencioze në kohën kur Serbia ndodhet para zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare e në të cilat shqiptarët mendohet se do të marrin pjesë me një listë të përbashkët. Debati për restaurimin e shtëpisë së ish politikanit Xhafer Deva ka vazhduar edhe sot. Për projektin e restaurimit të kësaj shtëpie është deklaruar ministri i Kulturës Hajrulla Çeku, i cili tha se ky objekt do të restaurohet pavarësisht përpjekjes së Serbisë për ta parandaluar atë. Debati për restaurimin e shtëpisë së ish politikanit Mitrovicas Xhafer Deva që ngjalli reagime të shumta. Origjinën e ka në Serbi. Kështu tha ministri i Kulturës Hajrulla Çeku duke njoftuar se kjo shtëpi do të restaurohet. Një shtet që mohimin e gjenocidit dhe rehabilitimin e kriminelve e ka politik shtetnore, tenton të fabrikoj një narracion duke e portretizu Kosovën si mohuse të Holokaustit ose duke paraqit projektin e restaurimit të këtij monumenti si përpjekje për revizionizëm ose për rishkrim të historisë. Çeku ka shprehur nevojën për rinovimin e shtëpisë në fjalë për të cilën tha se duhet të përfundohet puna e nisur në vitin 2018. Gjithkush mund të heqë dorë, po ne si ministri nuk guxojmë të heqim dorë nga mbrojtja e trashëgimisë kulturore sepse nuk e kemi këtë drejtë. Kjo shtëpi ngjalli reagime nga institucionet ndërkombëtare përfshirë edhe ato diplomatike, pasi u identifikua si shtëpia e një politikani që mbështeti nazizmin. Në këtë konferencë, ministri i Kulturës foli edhe për Kalane Novobërdës, duke bërë të ditur se ka nisur komunikime dhe zhvillime për këtë çështje. Po ashtu u bë ditur se kompania që ka shkaktuar dëmin do të paguaj dëm shpërblim. Komisioni për buxhet, punë dhe transfera në mbledhjen e sotme nuk miratoi raportin e shpenzimeve të Radiotelevizionit të Kosovës për periudhën tetor-dhjetor-2021. Për këtë raport e shpenzimeve të RTK-s për periudhën të gjithantare të komisionit nga vetëvendosja votuan kundër. Ndërkohë pas debatit publik për përfitimet për karburantën nga disa deputet, kryetari i komisionit për buxhet Armand Muja ka kërkuar nga partitë parlamentare dhe shoqëria civile që të bëhen pjesë e diskutimit në momentin e fillimit të punës për vendimin e ri për caktimin e lartësisë së kompenzimit të deputetit dhe kompenzimin e shpenzimeve mujore. Nga 1 marsi i këtij viti të gjitha automjeteve në Kosovë do t'u vendosen tiketa identifikuese se a janë të regjistruara apo jo. Sipas institucioneve relevante, kjo është mënyra më e mirë për të ulur numrin e automjeteve të paregjistruara. Automjetet e paregjistruara po vazhdojnë të jenë sfidë për institucionet. Ky problem do të lehtësohet nga 1 marsi,
pasi atyre do të vendosën tiketat ngjitëse, të cilat identifikojnë regjistrimin e automjetit. Arsyeja pse po e vendosim këtë tiket ngjitëse është që të ulim numrin e automjeteve të paregjistruara në Kosovë, në mënyrë që kur ky numër të jetë sa më i vogël, atëherë do të kemi shumë lehtë që të aplikojmë për kartonin e gjelbër. Këto tiketa, të cilat do të aplikohen nga data 1 mars, do të vendosen nga ana e vozitësit në veturë, parafërsisht në këtë pjesë të veturës. Qytetarët nuk do të ngarkohen me asnjë pagesë shtesë. Të gjitha shpenzimet për këtë tiket do t'i mbuloj Byroja Kosovare e Sigurimit. Onën tjetër, ndikimi ka me qenë shumë i madh, njëjtë edhe të buxhetit shtetit, mirëpo të Byroja Kosovare e Sigurimit, për arsye se ju e dini edhe në publikimet e fundit që kemi bërë, që vetëm vitin e kaluar kemi paguar 5.7 milionë euro dëme nga automjetet e pasigurueme. Sipas Mazrekut, vetëm në vitin 2020-2021 janë rreth 75.000 vetura, pa sigurim dhe pa regjistrim. Eksperti i komunikacionit Nol Dedaj thot se këto tiketa identifikuese për veturat do të ndikojnë dukshëm edhe në parandalimin e aksidenteve. Do të ndikojnë drejt për drejtë për shkak se edhe numri i automjeteve të cilat do të marrin pjesë më nuk do të mundsohen më dal për shkak se identifikohen edhe do ta kenë gjop jashtëzakonisht mëdhe për pagesën nëse janë të paregjistruar. Ministria e Infrastrukturës do të vazhdojë edhe me projektin e pajisjeve digjitale si pilot projekt për Prishtinën. Dogana e Kosovës ka konfiskuar 100 paketa me cigare në një vlerë rreth 63.000 euro. E malli konfiskuar sipas procedurave ligjore do të dërgohet për asgjësi. Një nga një po i ndjerrin këto pako nga ky transportues në hapësirat e doganës. Këtë martë në orët e para të mëngjesit, dogana e Kosovës në një aksion kundër luftimit të kontrabandës ka hasur në rreth 100 paketa të mbushura me cigare. Oficeri doganës tregon momentin e ndalesës së personit i cili po ngjeste automjetin në drejtim të fush Kosovës. Pas marrjes së informatave inteligjence, ne kemi dalë në patrol në rrugën në fush Kosovë. Dhe pastaj kemi marrë informatën se është duke hyrë në rrugën për fush Kosovë, në autostradë në fush Kosovë. Dhe aty është ndaluar automjeti, siç e shihni, Sprinter. Kombi. Si pas ti, vlera e konfiskimit të cigareve arrin mbi 60.000 euro. Ka qenë i mbushur me cigare, afro 100 paketime. Në cilë ka shmangin e taksave doganore është 63.000 euro. Malli i konfiskuar si pas procedurave ligjore do të dërgohet për tu asgjësuar nga dogana e Kosovës. Arrihet marrëveshja ndërmjet kompanisë për menaxhimin e deponive në Kosovë dhe kompanisë pastrimi, pasi dje ishin bllokuar xhirollogaritë si pasojë mos pagesës së borxhit. Sot ka vazhduar grumbullimi i mbeturinave në kryeqytet. Kështu ishte mëngjesi sotëm në kryeqytet. Kjo është gjendja me mbeturina në qytetin e Prishtinës, për shkak se kompania pastrimi që nga sot nuk ka dalur për të mbledhur këto. Burim Kelmendi, kryeshef ekzekutiv i kompanisë pastrimi, dhe arsyen e cila detyroi këtë kompani të ndalë punën pas bllokimit të xhirollogarive bankare ndaj tyre. Kompanisë pastrimi sot ja kanë bërë institucionet, anvistrit dhe bizneset për 20 milion euro. Ne kanë bërë neve si kompani, na bllokuan për një bërë 240.000 euro, se do me hona ka orë dhe neve fundimo, nuk po mujmo operu pa na pagu bërgjët. A e ka kërkuar ndihmën e institucioneve, bizneseve dhe qytetarëve që t'i kryejnë pagesat ndaj tyre në mënyrë që mos të ketë situata të tilla. Pas mbledhjes së mbajtur me bordet e drejtoreve të dy kompanive lidhur me bllokimin e xhirollogarive të kompanisë pastrimi, u arrit një marrëveshje mes tyre. Po fillimisht kanë propozuar që të jetë një pagesë në momentin e zhbllokimit të xhirollogarive prej 50.000 euro, pastaj pjesa ku ka ngjesë mrapa, mrena 2 muaj dite dhe me deri me 10 prill, me kry edhe pagesa tjera. Edhe nga Komuna Prishtinës kanë bërë të ditur për RTK-s se pas takimit me përfaqësuesit e kompanisë pastrimi dhe pas dakordimit me kabinetin, kompania ka vazhduar punën në teren. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.